أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر ذات اندروار ذات رانش منك الجامي واجدين من بسيمة ذا پروسيچ مارم غليب رياض الصالحين إمام نبوي رحمه الله تعالى اتلين كت ليبر كبم ريض رأيتن غا قرآن في سنك ذا حديثة پيغمبري صلى الله عليه وسلم متسلات يندرشان بسيم تاري تروغن رت الله سبحانه وتعالى. ست vazhdojmë me hadithin e 9 në këtë kapitull, hadithin 629 që nga fillimi i librit, ku Imam Nevevi rahimullahu ta'ala thot: Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im. Rawahu Abu Dawud. Në rëfen Aisha radiallahu anha, nona besimtarve, e cila thot kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: me të vërtet besimtari e arrin gradën e agjëruesit vullnetar gjatë ditës dhe ati që e fal namazin gjatë natës me sjelljen e mirë të tij që ka. Pra besimtari e arin me sjellin e mirë të ti gradat ati që agjeron vullnetarisht ditën dhe falet vullnetarisht natën. Këtë hadith e transmeton Imam Abu Dawudi rahimullahu ta'ala në sunen e tij, hadith është i vërtet. Pra edhe këtë hadith e ka sjell Imam Nevevi rahimullahu ta'ala në këtë kapitull, kapitullin që flet për sjellin e mirë, për akhlakin e mirë, për më tregu se sjellja e mirë e ngrit besimtarin në gradat larta, gjë që ne të cilët jemi të rregullt në këto mësime të sabahut duhet ta kuptojmë mirë, edhe duhet të punojmë me veten tonë për të pajisur me këtë edukat dhe akhlak të mirë. Shohim ku i kemi mangësit e t'i plotësojmë ato, ku i kemi gabimet e t'i korrigjojmë ato. Kështu duhet me qenë ne të gjithë muslimanët në çdo këshill të Kur'anit dhe në çdo këshill të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të reflektojmë, ta shohim veten tonë ku jemi, atë që se kemi prej të mirave ta marrim, atë që e kemi prej gabimeve ta lëmë. Janë procese, i vetëdijshëm se kjo nuk ndodh me një herë. Mirë po, na duhet punojmë me vetën tonë. Nëse mlidhemi në xhami edhe presim momentin e ligjëratës, mes namazit edhe ligjëratës shfrytëzoje kohën, bëje dhikrin, përmenda Allahun, madhnoja atë, shkëputu prej dunjas. Pse? Se masi të mbahet dersi, masi të falish namazin e pas lindjes të diellit, do i kthehesh dunjas. Dikush prej neve do i kthehet dyqanit, dikush prej neve do i kthehet familjes, dikush prej neve do i kthehet punës, dikush prej neve do i kthehet sportit, dikush prej neve do i kthehet gjumit, dikush do i kthehesh dunjas. Nuk ka me t'ik. Ama kohën që është e përshtatshme edhe e rregulluar për ibadet, bën ibadet. Madhneja Allahun, lavdëroja Allahun, kërko prej Allahut. Koha ma e mirë e ditës është kjo kohë, koha e sabahut. Edhe gabimin ma të madhë që e bënë umeti islam sot është që në këtë kohë flenë, në kohën kur Allahu e zbret bereqetin e ti, kur Allahu i mbulon njerëzit me të mirat e ti. Edhe mes e besimtarën këtë kohë
مندا برما أدرو الله من نمازنا سباوت إباستي ممضنو الله ممضنيمة الذكر تمنجيسد dhe me kërku prej Allahut, për të mirat e ti, mos lejoni me vavjedh shejtani këtë mundësi, e me jushtin më abetet kota, ose shletim të telefonit në gjerat pavlera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e falë të sabahun, qëndron të në vendin e ti, duke madhnu Allahun dhe duke përmend atë, deri sa lindte të dielli. Pastaj, mas e lindë të djeli, i falë të dyre qatë e namaz, dhe thoshte, kush e falë sabahun gjami, edhe rinë aty duke përmenë Allahun, dhe e sa të lindë djeli, dhe pastaj i falë dyre qatë e namaz, e fiton shpëblimin e haxhit dhe umrës të plot. Jo me mua mabet, dhikër me bu, me madhnu Allahun subhanahu wa ta'ala. Me lavdru madhin e ti, ashtu si që meritan me lavdru. Edhe me kërku pe Allahot pe të mirave të dunjosa të ahireti. Përveç shpërblimeve, e fiton edhe një prazmore, një mburoj, që të mbron gjatë tër ditës, dhe në akşam, prej të gjitha sulmeve, atë vinë sulmet pi njerëzve, që i shefë, atë vinë sulmet për gjindve, që si shef, atë vinë sulmet për syve të njerëzve, që marim sysh, hasegji, për gjithat këqijave, të gjërave që i shef, edhe nuk i shef, të mbronë Allahu dhu gjelal. Edhe është vërtetu me 1 milion raste, me shumë raste, se njerëzit, që e fillojnë ditën në këtë formë, janë në mbrojtën për Allah. Për të gjitha, situatave të pa dëshirushme. E kjo është, pra çak edhe e shifni ju vetë, si punën shejtani me secilin për neve me në largu. Nëse s'ka mujtë me në nalë me dalë saba, atër në nalë nga dhikri. Vese na me bo dhikrin e mëngjesit, një mas një, me rënë, pite e para, dherët e fundit, neve ose bëjmë mabet, ose mendojmë këtë, ose shpetojmë telefon, vetë se vetë largu pej dhikrit. Luft e pandalur, mundohet në gjithë kun me të largu pej asaj që është ma e mira, ma e vlefshme. Andaj na u kina thonë vëznive shpesh. Prej qëllimeve të këti deshët sabahut, është me nimu njëri titi me dojnë sabah në gjami. Inshallah Allah i madrishëm neve në forëson në namaz sabah në gjami, edhe inshallah bomi sebep me mledh edhe rrethin vllazni tjerë minimu ata me dalë sabah me falë namazin sabah në gjami. Se kjo është fillimi i ndryshimit tonë. E dyta, që na me e bo dhikrin e sabahut. Kur se bën mas sabahut më njëherë, tjetë mas dore. E hup, shansë, e haron, zihesh, si mund është me bo, e farë sabahun, edhe rinë gjami, 5 minuta, 7 minuta, 10 minuta, 15 minuta, e krynë dhikrin e mëngjesit, e përfundon. Pastaj, e kemi mëngjesin e dhikrit dytë, se dhe kjo mëngjesi e dhikrit dersin. Elhamdulillah Allahut, që kemi pas sabër dhe kemi vazhdu 628 hadithe, i kemi sharu me shumë me gjlise, binimi me gjlise, 14 vjetë. Pastaj, tamam të e mbajt dhesin, veç më kalin djeli, edhe i falim edhe dyre qate, namaz me fitu edhe atë se vapë që e përmena me herët. Dhe thot, me një zgjim sabah, edhe me një organizim të vogël si ky, fiton pre Allahu Dhul Gjelal, shumë të mira. Ma e madhja piketëve është që ti dëshmonë se je një burë i cili e kontrolon vetë vetën tane, nefsin tanë, e mposht shejtonin tanë, që e detyron vetë vetën tane me lonë shtratin,
ملون غرف سيل ملون ظهرت لكن ملون شيفن هذا مدار الجامي ما أضروا الله ذو جلال ميبرو لاتي ذا ما كركو بريتي بيت ميرا والدنيا وسط أخيرها سأصدق شيء كم تميرا كم النبوي هلا برت ميرات الله ذو جلال سبسا الله قاعد ما شوم سأعيش من تليب منا من كم نبوي برتنا se ti e ki një, po të mungon tjetra. E ki dy, po të mungojnë shumë ma shumë. Andaj, lypi për Allahot, për të mirave të dunjohet dhe ahiretit, a para kësaj, mundohim me qenë bura, si i ka qenë muslimant e parë, të cilët i kanë lidhë zemët për gjami dhe për ibadet. Pa marë parasysh, a fitojnë të mirat e dunjohet e jo. Me nësi është që me konë në nivel të, deklaratave të tija se unë jam besimtar edhe mundohëna me burni me të regu këtë besimin tem jo me lafe edhe muhabete andaj edhe kjo edhe këto mexhlise edhe kjo dalën saba është pëdhuntive të Zotit të shfrytëzojmë këto dhe të falëndrojmë Allahun për to dhe të shfrytëzojmë në mënyrë optimale maksimalisht të përfitojmë për të tyre Sa jemi në këtë dynja, e se të dalim për kësaj bote, këtë qefet tonat të kësaj dynja e s'kanë me pas vlerë, përveç asaj që në ka afu të Allahu Dhu Gjelal dhe është shkujt se va dhe shpërlim të Allahu Subhanahu Teala. Andaj, është mirë që kush e ka bo njetë me dalë sabah në këtë mexhlisë, Djerë të falë e sabahën këto, e të boj e dhikrin këto, e të falë e dyre qate mas dhejrësit këto për të fitu këtë seva. Sepse nëse falë sabahën dykun tjetër edhe vjen këto, nuk e fiton sevapin e qëndrimin gjami me dhikrë dhejrësat din djeli. Edhe sevapin e haqit edhe umrës plot. Kjërë Allah zni, kur thamu në haqit edhe umrës plot, Ne e themi edhe ka nërë nuk nërë me mendu. E dhe sa është se vapi haqit. Njëzit me vite punojnë, u kanë zemra, i bëjnë ka 70 vjetë edhe s'mujnë me shku në haqë. E ty Allah i madhëshëm ta mundësën me fitu një se vapë të njëshëm, me një vej për shumë atë vogël edhe matë letë, po me gjitha te, ku ta bësh hesabë, Edhe këto mexhlise është numri i vogël. Nëse në haç prej 2 miliard muslimanëve shkojnë 5, 6 milion, 7 milion. Edhe në sabah, për me dalë sabah me nejt, derisa të ndjellë dhe me falë, dy rekat namaz, përsëri prej 2 miliard muslimanëve pak dali. Se nuk është lehtë, se shejtani punon me secili. Ti kthehemi hadithit që në rrëfen Aisha radiallahu anha, nana e besimtarve. Një grua e cila është përshkujt e Siddika bintu Siddik. Një grua e sinqertë, burnesh e vërtet e bija e një burit vërtet. Burit e sinqertë, Ebu Bekrit radiallahu anhum e gjmein. Kjo grua thot kam dëgjuar për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Qëfar ndjenja dhe knatësia, kam pas ata bura që e kanë rëtheku për nga meri sallallahu aleyhi sallam, edhe e kam pa për çdo dit. Edhe normalisht për mexhliseve, matë kanëshme dhe matë mire kanë qenë mexhliseve sabahut. Të këthjelt, edhe pazhur mjasht. E delë për nga meri sallallahu aleyhi sallam imam i tyhve, e fali sabahun me te, sallallahu aleyhi sallam, edhe pastaj pas sabat e u kthejt besimtarve, edhe i pyt ata kush për juve ka pande një andër të mirë. Që me fillu e ditën me optimizëm, me fillu ditën me lajme të mira, me fillu ditën me muabet kanëshëm. Edhe pastaj, e ka po gjematin e regull të gjamis filoni s'kana kukana.
Ama sa është i smont, shkojmë ta vizitojmë. Ama s'ka ndo një problem, shkojmë ta ndihmojmë. Shifne, pinë saba, edhe gjemati i gjamis, edhe gjemati i davetit, zihet ai gjemati që denë saba. Se saba s'ki pengesa për medal për vetë se nefësit ta. As kush nuk ka arsye mësë medal saba, për aqë ati që ka problem me nefësin e ti, me shejtanin e ti. Ditën mund është me thonë, valla kesh levizje, valla kesh në oftim, valla kesh ingarkum, valla kesh, ama në saba, veç nefësi jëtë edhe shejtani jëtë. Mujnë me kom pengesë. Edhe këtu delshesh boja jemë dhe boja jote. Këtu delshesh imani jemë dhe imani jëtë. Këtu delshesh sabri jemë dhe sabri jëtë. Këtu delshesh do e vërteta jemë dhe vërteta jote. Ska kusht pengon. Nëse nefësi jëtë është ma i forë se sa imani jëtë, së ndel gjami. Nëse shejtani jëtë është ma i forë se imani jëtë, së ndel gjami. Andaj, nëse mungon dikush saba, vërejhet kush ai që është i rregullt saba. Edhe sigurisht ka një problem, ka një smundje, ka një vështirësi. Shkojmë ta vizitojmë, t'ja kajmë hallin, dertin, ta ndihmojmë, ta përkrajmë, të shohim çka mundemi me bëna me të. Edhe normalisht pastaj vazhdon dhikri, vazhdon këshilla, vazhdon ibadeti, po mjafton ata me qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha përveç që është fal masti sallallahu alaihi wasallam, plus e ka pas edhe në jetën private si burr në shtëpinë e saj, edhe i kanë dëgjuar këto këshilla të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht ne muslimanët e shekullit 15 1445 vjet mas hijretit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne s'kina pas mundësi me ndëgju ditë prezent nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por këto mexhlise të hadithit, këto mexhlise të këtij librit Riyadus Salihin, duhet secili prej neve me ndi veten të nderuar në pjesëmarrjen këto mexhlise, sepse është një vazhdimsi e asaj që me ndi veten si e duke ndëgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në përmes kësaj vepre madhështore që kanë bërë ulemat, të cilët kanë hargju kreti jetën e tyre për t'i grumblu hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që musliman t'i kenë para vete, që edhe pse ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe fizikisht nuk është në mesin tonë, po të ngelet suneti i ti i pranishën në mesin tonë. Edhe na të përjetojmë momentet sikur se kemi taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke i lexuar këto hadithe dhe duke i ndëgju këto hadithe dhe duke tentuar me jetu dhe me vepru me këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj nuk ka ndjenjë më të mirë. Edhe nuk ka siguri më të madhe për besimin e një njeriu se sa këto mëxhlise të ilmit. Ku besimtari e merr fenë e tij nga Kurani fisnik dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse padyshim përgjigja jote para Allahut ka më qenë e saktë. Kur të pyete Allahu i madhreshëm, o besimtar, cilët ishin referencat tuaja në besimin tënd, në fetarinë tënde, ti kimi thonë o Zot, e lexosha Kur'anin dhe sipas asaj veprosha. I lexosha porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sipas tyre jetosha. Me Kur'an dhe sunet e zhvillosha jetën teme, u mundosha sharimet e djetarve mi marë për sharimin e fjalëve tuja dhe sharimin e fjalëve të pejgamberit tanë. Kjo përgjigje është e saktë. Për dallim për atyre që mundohen me marë fenë prej fjalëve të njerëzve, prej filozofive të njerëzve, ku hiqë së përmendet Allahu i madhëshëm dhe ajetet e Kur'anit fisnik, dhe hiqë nuk përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe hadithet e tija. Për këtë shkak, këto mexhlise janë
prej bereqeteve të Zotit, që Allah i madhrishëm na ka mbush mendjen me vazhdu edhe me jetu me këto mezhlise. Edhe kjo dhuratë Allahut Xhelal duhet ruhet, edhe të kultivohet, nuk duhet të nënçmohet e të përbuzet, se sikur se Allahu na ka pa një mirësi e na ka dhënë, nëse e shef përbuzjen tonë na e merr. E pastaj ki me e lip, po ku me dit e gjon, ku me dit ata kthem përsëri këtë dhunti dhe nimet Allahu Xhelal. Allahu i madhrishëm na udhëzoft të gjithëve me udhëzim të plot. E ndryshoft zemrat dhe mendjet tona ka hamira dhe mbara. E na bof për atyre besimtarve që i kanë lidhë zemrat e tyre për xhami, sidomos për namazin e sabahut. Edhe para se me fol me fjalët e tyre, me fol me veprat tona, e më vë sebeb që të udhëzohen edhe vllazërit tonë, e të përmirësojnë edhe ata gjendjen e tyre, e të ndryshojnë këtë dembeli dhe përtejtë që i ka kaplu ata, e të bëjmë të gjithë më të mirë edhe në nivel të lartë që të meritojmë rahmetin e Allahut, bereqetin e Allahut, ndihmën e Allahut dhe të na gëzojë Allahu me fitore këtë dynjë, inshallah taala fitoren e Islamit dhe fitoren e xhairit edhe të mirës. E pastaj na shpërblen Allahu me xhenet inshallah taala. Aisha radhiyallahu anha thot kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e nis fjalin me një përforcim, me të vërtet inna rajul al mu'min inna al mu'mina la yudriku inna është i thuhet shkrojnë vërtetimi, me të vërtet besimtari, jo çdo kush, besimtari me sjelljen e tij të mirë, me të vërtet besimtari me sjelljen e tij të mirë e arrin gradën e atij që agjeron vullnetarisht gjatë vitit dhe atij që falet vullnetarisht gjatë natës. Pra normalisht për adhurimeve që të regojnë devoshmërinë një besimtarit është agjërimi të hanë tentës, agjërimi ditëve të bardha, agjërimi i ashurës, agjërimi i arafatit, agjërimi i ditëve të shevalit, agjërimet na file, agjërimi i Davudit a.s. një ditë po, një ditë jo. Që këtë të e në agjërimi vullnetare. Nuk jam pak. Nëse i grumblon, dalin shumë, shumë ditë. Nëse agjeron të hanë të njëte 4 ditë, 8 ditë në mujtë i kje. Nëse agjeron ditë e bardha plus 3, 7 ditë. Nëse agjeron shevalin 6 ditë, ashurën 9-10, arafatin, do të grumblon një grumbull i ditë dhe më agjerim. Për afërsisht, një 100 ditë agjerim vullnetar i kje. Nëse agjeron një ditë po një tjo, do thot i kje plus një qëne, do thot 80 dit e kusur. Pra, janë shumë dit. Nëse do në marit gradën e këti, i cilë është i regull në agjërimet vullnetare, e ki një der, e cila në shikim të parë duke se është e let, a më mbrenda ka shumë detale. Ajo është akhlaki i mirë. Po dhe ajë që falet natën, i cili qdo dit, bjerë herët me fletë, edhe mas i kalon gjysme e natës, ka ora 1, qotë edhe falë në mëznate. 2 rekate, 4, 6, 8, sa të këtë vullnet, ama regullisht, bën e sa 365 dit, nëse ti përmnat qosh, mi falë 2 rekate se 4 në mëznate. Janë shumë dit. Rallë ka dikush që për çdo natë qohet, edhe pse shumica nuk qohen hiq se së bjerë vakt, mu që natën se bjerë vonë, edhe ku çdo mu që në saba, i ngele 3-4 orë gjumë edhe normalisht ka problem. Me konë që bjerë herët,
باراد يوم ضيت فا نورا ضيت ضيت جيوسا من يوم ضيت وكي بروبلم اما كوش بيض ما بون نكو بروبلم اذا سابا مدار اتاش اذا كي چه فالت رغوليش ولنتاريش تمس فالم اذا ات چه فال سونيكت رغولة ديتوره پرا يان دو سوابت مضايا e besimtari me akhlakin e ti e mrin në gradën e këti që agjeron vullnetarisht edhe ati që falet vullnetarisht. Pra, vetë formulimi i fjalis që ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jep kuptimet të shumta dhe na tregon se me të vërtet besimtari i mençur i analizon porositë e Zotit që ja ka dërguar ati edhe porosit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ndalet në çdo fjalë edhe sikurse bleta e cila ndalet të çdo lule edhe thith nektar në asaj lules edhe besimtari i mirë ndalet në çdo fjalë të ajeteve kuranore edhe në çdo fjalë të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe mundohet me përthith nektarin që e kanë ato që me grumblu mjaltën edhe me jetu jetën e ti të kanëshme dhe të lumëtur këtë botë dhe në ahiret. Pra, ishte vërtetimi me cilën e filloj këtë hadith për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj vazhdimësia innel mu'min, me dë vërtet besimtarin vazhdimësi me sjedhen e mirë të ti të vazhdueshme arin gradën e agjeruesit vullnetar edhe ati që falë namaz vullnetar. Me çka? Me sjellin e mirë të ti. Dhe kjo sjellin e mirë e për cilë atë në vazhdimësin njëri ju o ka sjellin e mirë o s'ka. S'mundet njëri një dit me pas sjellin e mirë edhe 10 dit me se pas sjellin e mirë. Sjellja, akhlaku, normalisht e kemi shërua na dhe më harët është dy kategori, e para e natyrshme. Dikush është i but, do thotë, si baba i vetë, si babgjish i vetë. E ka, do më thonë, të trashëgu me butësin. Dikush jo, është i ashpër, i vrashtë, si baba i ti, si gjysh i ti. E ky që është i vrashtë, punon me veten e ti për ta zbutë. Edhe kush punon me vetin e ti për ta zbut, zbutet. E ai që është i but, domthon i thuhet sjellje akhlak e natyrshëm edhe i fitum. Edhe secili prej neve, për shembull, ka disa pjesë të akhlakit që i ka të trashëguar gjenetikisht, edhe ka disa gjëra të akhlakit që si ka të trashëguar. Ato që i ka, duhet me i zhvillu, me i kultivu. Ato që si ka, duhet me i marë, me i fitu. Që më sabrit, ka njerëzë që janë sabrësës, pa sabrë. Dhe ka njerëzë që janë sabrëli, me sabrë. Ajë që e ka sabrin, duhet me i zhvillu atë. Ajë që s'ka sabrë, duhet me e përfitu. Andaj tha për nga mirë, sallallahu alaihi wasallam, inna masabru bit tasabbur. Sabri fitohet duke e stërvit vetë vetën sabër. Gjithë njerëzit lindin ignorant, pa dituri. E pastaj mësojnë. Edhe ato që i mësojnë, nëse i majnë mend, atëherë bën të ditur. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bit-ta'allum. Dituria fitohet duke mësu. Duke nejtë gati gjanave. Fëmijët janë merakli, mësojnë. Nëse urin gati gjërave që mësojnë, i bëjnë zanate. Edhe t'ja shef ka fëmijë që këtë punë i shkojnë përdore. Pse është merakli, urin gati gjanave. Ka qeftë mësoja gjana të reja. Edhe ka fëmijë që si të zanë kur gjonë. Veç me hangër, me pi, me shetit. Edhe ai, kur gjonë si shkojnë përdore ati. I themin atë parit i djathtë. Do thot i zoti, i shkaft, i aft. I themi dyti dëmbel, për tac. I pa aft. Do thot, pi qka i ndryshon përshkrimi, pi punës që e bën i pari,
dhe mos punës që bën i dyti. Kjo është edhe pasdeturit e njëjtë. Dikush është merakli, çdo gjë e intrigon, e tërhek, ta morë vesh, ta kuptoje, ta dije, si punon, si funksionon, merakli që i themi na. Edhe a i derzodje këtë punëve. Tjetëri ja, hazërgji, s'ka ku një farë gale, ku një farë meraki, nuk i tërësën asisant. Andaj, dhe thot, akhlaki, një pjesë është e trashëgume, një pjesë është e fitume. Edhe besimtari duhet me punu me vetën e vetë për të ndryshu akhlakin e ti për ka mira. Edhe gjithë mangësi që i ka, dopsi që i ka, me i korrigju. Gjatë jetës e ti për mu bo ma i mirë edhe ma i mirë. Andaj thamë, ky hadith me formulimin e fjalive e jep kuptimi se akhlaki të na duhet me konë i vazhdushëm. Së mund është me konë një ditë të i sjellshëm e mos e ne, se ashtu derë se i aktron, se ki për një me, e ki për sy e faqe. Momenti që i dhnohesh, derë shesh akhlaki i vërtit. Moment që lodhesh, derë shesh akhlaki i vërtit. Kjo në ndodhë gjithve. E shef njonin është i but, i sjellshëm. Thu, masha Allah. Kur del nudh, kur lodhët, janë njës me bërtit. Ka dalbe, ti s'ka në konë sa vërli, atër e mërvesht akhlakin e vërtit atë që e ka mrena. Që kjo tjetë është mask, është boj. Hinë biznis me te, opa, s'ka rahmet, s'ka kufi, qkel, ka dalbe, tjetër më duke ti, atër e mërvesh akhlakin e vërtit, kur të bëjsh biznis, kur të thësh, se njeri kur të lodhët, denqesh tabiati ti, kur të ka punë me madhë me dynja, denqesh tabiati ti, koshia, që ka për dit, 24 orë, aja din tabiatin, mas mirëti. A kështu në gjami ti thua filan haqia, mashallah. Hinë biznis me haqin. Në udhë billa. Se e të thaj mashallah, ma se thaj e udhë billa. Ndull me bisht. Pra shkak, nëse dojna me testu akhlakin ton, duhet me pas momentet e vështira njëtë. Aty delë, së provon Allahu Dhu Gjelal ta mere vladin për para, i ndodhë fëmive aksident, atër delë që është akhlakja të sabriat. Ama pa u së provu ti, thu sa du që kam sabër. Nuk e din, a ki sabër, a s'ki sabër. Kër së provon Allahu, e mërvesh. Edhe andaj në sprovat tona, sprovat e ronda, kër Allahu i madhëshëm për shembull të merë e vladin, e ri, dvogël. Atëre mërveshtja i e sabërlia jo. Edhe sa mërzite që Allahu ta ka marrë e vladin, aq dush më gëzu nëse i e sabërli për sabrin që e ki. Se mërvesht karakterin ta, e mërvesht kush jeti për njëme. Me gjithë se kjo hadith, në mori në shqarimin e vetë disa gjëra që kanë të bënë me mëgjlisin, edhe s'kishin të bëjnë me hadithin, na këtu do e ndalim, sepse koha në përfundoj, inshallah tëra vazhdojmë nesër me shqarime tjera që vijnë nga kjo hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këllut Allah në e bjitë dhe bëshme dhe veprat mira, në e pësin që redë në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si në ka bashkuar në këtë mezhgjis, Allah i madhërishëm në bashkoft me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në gjendë të firdaus, wa Allahu ta'ala alam, sallallahu ala muhammedin, wa akhir davanen, elhamdulillahi rabbil alamin.